Chora, Maresca Cambó! Kanalizimi të kam shile? Pa qëfar kanalizimi, për s'ka li me kanalizim, po... Shka ko këtu? Kuna për thuu, oqë, këshyre vetën, as një kime nuk e kje. Po, setëm ka robre ti, ta shamirë. Ku? Li, se kretë që neva të kësaj mahalë që tu të bunë, erat mytë, më se prekë. O, ti. Që kjo për ta bini o tre, aman. Ja. Kitë setër dhët me nëzirë. Po, shka tu ka tek, bën kitë setër, shka tu ka tek. Po mu ka tek, setren duhet më bëndzir, se puna u që ashtu që kitë setre duhet më bëndzir, a more vesh? O, po, sotit... Hombre, mërë ti në mujsh të qyrë, bre... O, lebre, le, këtë thëjsi... O, e nuk nëzirë, dhe ashtu për këthej e kryllin ti, ha? Ka dojnë? O, inë, që zbonë, Mo ka dalë, bre, ha? Era, era, e shka ki në to, hajtë, shka ki, që ato ka më mëra? Që pa thëmë? Për setër nuk e këm gojje, për në setër o konë, bre! Pos, bre, në tonë, bre, që ka pos, bre, ka të zëmë? U e këm pos një burek me mishë, që në zetë a konë? Oh, ku burek e në unën, oh, burek e në unën... Në unën? Jo, në unën e me s'ha burek!